Transporti i udhëtarve nga porti i Durrësit drejt porteve italiane dhe anasjelltas është rritur gjatë 4 muajve të parë të vitit 2023. Sipas të dhënave zyrtare të Autoritetit Portual Durrës, tragjedit e linjave Durrës-Bari-Ancona-Durrës kanë regjistruar 291 lundrime, duke transportuar 152.377 pasagjerë, nga të cilët 93.425 kanë qenë shtetas shqiptar dhe 45.670 shtetas tuaj. Autoriteti Portual Durrës konfirmon gjithashtu se vetëm gjatë muajit prill 2023, në pikën kufitare të portit të Durrësit kanë hyrë dhe kadal 42.416 pasagjer dhe 16.008 vetura, trale e kamion. Ky numër reflekton një rritje prej 3.287 pasagjer më shumë në raport me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Autoriteti Portual Durrës në bashkëpunim me të gjitha institucionet të cilat operojnë në portin më të madh të vendit, janë duke planifikuar dhe masat e nevojshme për sezonin turistik veror, me qëllim garantimin e mbarvajtjes së operacioneve në nisjet të këtij sezoni të fokusuar kryesisht në rritjen e parametrave të sigurisë dhe shërbimeve që ofrohen nga subjektet private në sektorin e udhëtarve.